Beogradi është i gatshëm për dialog politik dhe teknik me Prishtinën, por nuk mund të pranoj kushtet që nuk kuptojnë njohje të pavarësisë së Kosovës. Deklarata u bë nga kryeministri serb Ivica Dačić pas takimit me komisionerin për zgjerim Stefan Fylle, i cili ndodhej në Beograd për të prezantuar progres raportin për Serbinë. Komisioneri më tha se nuk ka kushte të reja për vazhdimin e bisedimeve dhe antarësimin e Serbisë në BE dhe se dialogu nëse Serbia merr pjesë në të, do të jetë neutral ndaj statusit të Kosovës, u tha Dačić gazetarëve. Ai shtoi se pret mirëkuptim nga BE-ja për problemet specifike me të cilat përballet Serbia të ngjashme me Kosovën. Në progres raportin e komisionit u theksua nevoja që Serbia të respektojë integritetin territorial të Kosovës, por Dačić tha se një kërkesë e tillë kërcënon vazhdimin e dialogut. Për kryeministrin, Serbia dëshiron zgjidhje paqësore të konflikteve përmes bisedimeve teknike, zbatimin e marrëveshjeve dhe dialogun politik në nivelet më të larta, por nuk pranon kushte të reja. Komisioneri Fylle sqaroi se përmendja e integritetit territorial të Kosovës në progres raport i referohet faktit se Bashkimi Evropian nuk dëshiron ndarje të Kosovës dhe se kjo nuk ka lidhje me statusin. Komisioni Evropian e ka bërë të qartë se mbetet neutral ndaj statusit. Brukseli nuk i rekomandoi Beogradit datën për nisjen e negociatave për antarësim, por kërkoi normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën.